Bes Kallaku nuk është në ditët e tij më të mira prej disa javësh. Lajmi i ndarjes nga Gjensila ka bërë xhiro në rrjeteve sociale. Dyshja e cila ishte një ndër më të dashurat e publikut i dhan fund pas disa kohësh që kishin probleme mes tyre. Madje këtë herë Besi dhe Gjensila thuhet se janë në proces divorci. Thuhet gjithashtu se çështja është e hapur nga Gjensila e cila e ka ndërmarr hapin ligjor për t'i dhënë fund martesës. Dyshimet për një kriz me së qiftit ka një surprejt disa kohosh, kur u kuptua sa ata nuk e ndishtin njëri tjetre në Instagram. Përveç kësa e gjenësila dhe besi nuk janë parë bashkë për javështë në eventa apo ambjente të përbashka. Si pas lajmeve që qarkulojnë, besi nuk ka qënda kortë për këtë vendim të këngëtaresë, dhe kjo nuk është kriza e pare që i fëtë të njohër, edhe disa muaj më herët u përfol për një ndarja dhe lajmin e hodhën poshtë të dy duke u puthur në një koncert. Në rjetët socialet të dy janë shfaqër në shëqërin e fëmive, por jo të njëri tjetrit, duke vullosur kështu edhe dhe ndarjen me styre. Kjo nuk është era e parë që dy shë për një ndarjen, do se këtë e divorci është pranë zyrtarizimit. Vetëm pak muaj më parë, aktori umorit Beskalaku rëfe u detaj nga mardhënja e ti me gjensilen, me të cilën ka edhe dy fëmi. Çifti disa herë janë përballur me thashë theme në media troll se janë ndar, dhe aktori në atë kohë tregoi se fjalët e përhapura rreth marrëdhënies së tyre i vrasin shumë. Më vret më shumë, më vjen keq që mbushet kupa. Nëse nuk më vrasin mua, vrasin Xhensilën me fjalët tha i shkurtimisht. Ndërsa i pyetur rreth sekretit të martesës së tyre, ai tregoi në atë kohë, është merita e Xhensilës, mirësia e saj që dashuria jon vazhdon por tashmë që ndarja është zyrtarizuar të dy kanë me angazhimet e tyre. Teksa agjensila ka një agent të njëshur me koncerte dhe produksionet të reja, edhe besi ka gjetur tashmë një format të ri televiziv, bes ka do e shojmë në ferma VIP. Faqa zyrtare e programit ka publikuar një video të besit në ferm duke zbuluar, se aktorin shumë të dashur për publikun do e shojmë pikërisht të ferma VIP, por besi nuk do tjetë njëri nga konkurentet, por do tjetë pjesë aktive e shfaqes që do të zhvillohet pasi ka provuar disa formate ku mi fundit ishte zemër Luana, ta është besi por i në identitet. Duke se ftesa për të rikthyer në ekran do ta distancojë disi besin nga problemet e tij familjare, e kushtuar nga lajmet që qarkullonin rreth një lidhjeje të re Xhensila Mirtezaj, ka bërë më pas dhe një reagim. Reagimi i saj ka ardhur pas se siç shkruan ajo, dikush i ka dërguar një video të një personi që hedh balt mbi emrin e saj. Gjësila shkruan mes të tjera, se deri ka heshtur për shpifjet që janë bërë në saj, Por theksoi se personat që kanë bërë diçka të tillë do të mbajnë përgjegjësi ligjore. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton.